Një udhtim në për profesione. Një aventurë e bukur me Gent Bacon. Isha avokadit sa karkaleta, se ka fiksim. Kjo është dita e tretë e punës dhe unë jam duke ekzekutuar këput. Në Mia, Made in Albania. Ky program mbështetet nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinis, ILO dhe Bashkimi Evropian. Të shtunën, ora 17 në Top Channel.